Do të marrë një herë tempi në kompetencë, se nuk mundi a fusim kotën. Se ne mund të budallëqe kotën. Profesor Fatmiri, të lutem, të dëgjojmë njëri tjetrin me radhë dhe të arrin ata që po na ndjekin të kuptojnë. Ne mund të fillojmë temën budallëqe kotën. A është debati vlefshëm, kushton 50 milionë apo? Mirë, dakord. Më thuaj pa. Atëherë Shpirak dyshi. Se jam me puse, jam me ka kushtuar 130 milionë. Çfarë thoni më? Po çfarë? 60 metra vëllai. Ore flisni budallëqe tani. Më dil në kontekstin e të tërës. Kushtoi 130 milionë, Molish Njishi. Kushtoi 75 milionë. Çi keri këto shifra, 24 milionë e 12 milionë. Po çfarë fletni? Ore, si janë me studime shkencore. 28 është me literaturë. Është sa ka paraqitur ministrite e ekonomisë. Jo nida tu të mbledh mos u merr me atë. Jo, dua të kuptoj zonën. Domethënë dhe mbase të bëjmë ndonjë shënim me shifra. Ne ka qenë aty kur është fruar buzi. Dhe ka paraqitur ministrite e ekonomisë. Jo nida, fatohemi me shifra. Tani, nuk do të serioze të deklarojmë shifra që nuk janë burr. Konfirmuar nga kompania që po mbaron shifra. Dgjoj, një sekond. Po fami lese ja sjaroj unë. 6.7 km thell. O, fami lese ja sjaroj unë. Jo, jo. Ja paraqitur letra që ministrit e ekonomisë. Po ka funksion më e lartë është kategoria. Janë letra të kostit. Kostot më ka çuar ministrit e ekonomisë. Atëherë, me sa duket kostot që kanë një Po janë zyrtare më dha. Si tani do dalim me rëndësishme diskutimit për Shpirakun. Tani, për kaluar pak tek Shpiraku. Sepse më shoh nga pikpamja teknike e shef Zotria. Unë shoh. Mendova do kalonin pak më vonë te diskutimi i kostove dhe i fitimeve. Jo, po pa nga pikpamja ekonomike, se kjo është kryesore. Teknikën e teknologjinë e njofon. Këta në ekonomi mund të diskutojmë. Do vime një me kujdesun e përgjeshëm me shifra që janë sepse mund të a është devijojmë dhe tani jemi jo serioz për para qytetarëve. Jo, vetëm të dëgjojmë njëri tjetrin, më tos të lutem. Se ata në bisë nuk mund të bëjnë zvolet. Profesor, të lutem, që ka një, domethënë që ka një debat në këtë pikë e kuptoj, po të paktën të dëgjojmë. Jo, të flasin njerëz që dinë, kjo ka rëndësi. Ai Zotria flet për çështjen teknike sepse ka qenë drejtues teknik i operatorit. Operator, autor. Aty në pus. Tani smundi thot Fatosi Fatmirit që jo ti nuk bëj debat për këtë. Jo, nuk i thash këtu. Nuk do të bëj debat. Ai ka shkruar pjesë ti thonë. Do lutem shumë rri përgjigjen ato që thon. Po mirë, mirë. Unë thash që ana ekonomike, një pus 50 milionë euro më duket e pa përgjigjshme për natyrën e pusit. Atyre, ka shumë puse, kështu që kush është problemi i vasit? Jemi të përgjeshme me fjallë që nëzirë. Shelli, Petromara, si 2013 mbaroj shpimin e Shpirak Dyshit. Zotria, në 2013 mbaroj shpimin e Shpirak Dyshit. Ka qenë nëntor 2013. Doli, tha, gjetëm naftë, arriti kapën strukturën, shumë të gëzuar që gjithë që nga nëntori 2013, se dhe imësot, u quaj zbulim, u paraqitë në Ministrit e Ekonomisë të Dhëna. U konfirmua, le temi që... U konfirmua, zyrtarisht kalojnë në fazë vlerësimi, pra kalojnë nga fazë e kërkimi në fazë vlerësimi, që në 2013. Kemi nga 2013 dhe në 2023 që nuk është marrë një vendim akoma. Një vendim për çfarë? Për ta zhvilluar vendburimin. Pra për ta kthyer në një vendburim të shfrytëzueshëm. Jemi akoma në fazë vlerësimi. Sepse ky është një moment shumë i rëndësishëm. Më fal, të saktësoj pak që të qartësohemi dhe të lidhim pak edhe me ato çfarë kemi dëgjuar që u konsiderua e reja e këtij viti. Shelli thot zyrtarisht në përgjigje të emailëve që sigurisht besoj çdo gazetar i ka dërguar për të marrë pak më shumë informacion, aktiviteti i Shellit në Shqipëri është përqendruar në Shpirag 5, ka përfunduar faza e shpimit. Kemi arritur në thellësin 6002 metra. Kjo është një gjë e re. Kemi ende në fazë vlerësimi që nga 2013. Joni do të mos Stop, jo, prit një sekund. Faza e vlerësimit, e di çfarë bëhet në fazë vlerësimi? Shpohen puse. Shpohet Shpirak 2-shi, Shpirak 3-shi, Shpirak 4-a, 5-a, 6-a, Molish 1-shi, Molish 2-shi. Pra, do shpohen 15 puse, ka thënë, mos gaboj, 15 e kanë. Jo, ajo do bërë projekti pasaj. Por po themi, në një paraprake që kanë pas ataj, kanë pas 15 puse për të shpuar në fazë vlerësimi, sepse duhet konturojnë vendburimin. Po prit, Por ndërkohë, Shpirak 5, më dëgjoj, po përgatitet për fazën e testimit thon zyrtarisht. Po jo testim, më çlidhe ka. Po jo testim, është shpreha që përdor Shelli. Është quajtur testim për fundimtar. Ta sqaroj unë, testim para praktikimit, testim para vlerësimit. Okej, të sqaroj mirë çfarë është. Faza e vlerësimit ka lidhje me kontratën. Testimi. Faza e vlerësimit ka lidhje me kontratën. Faza e testimit ka lidhje me pusin. Pra pusin, pasi e shpojmë, e testojmë pusin. Kontratën, pasi kalojmë nga kërkimi, kalojmë në vlerësim dhe pastaj kalojmë në përvetësim. Pra, nuk ka lidhje, faza e kontratës është vlerësimi, fazë vlerësimi, është sot, është kontrata në fazë vlerësimi. Ndërsa, pusi ka fazë testimi. Pra, mos i ngatrojmë termat, sepse bëjmë, du me thënë, shiko, par nga një njeri që di nga nafta, jemi duke thënë 2 dhe 2 bëjmë 5.
Jo, po s'bëjmë 5, bëjmë 7 minus 1 plus 3. Kemi për detyrë t'ia thjesht ta thjeshtojmë këtë për publikun. Po jo të bëjmë prepotentin me, shikoj jo se është shumë. Po iku ajo. Dëgjojmë këtë. Domethënë mos ngelim në aspik. Ta kuptojmë, ta kuptojmë këtë gjë. Çka do të thotë? Në fazë vlerësimi ka 10 vjet. Normalisht, kjo është... Po, ka 20 vjetë e kujton. Jo, shëllë i zyrtarisht në përmjet letra Ministrisë e Ekonomisë, jam për Ministrinë e Ekonomisë Shqiptare, shëllë i për Qeverinë Shqiptare, shëllë i ka zyrtarisht 10 vjetë në fazë vlerësimi. Do duhet e kështë mbyllu për 3 vjetë. Mund të ashtyjë në përmjet në të drejta që ka në kontratë. Se po zgjatet shëllë? A, bravo. Kjo është e para. Se ne nuk na prej dhe ka shumë koha. A, bravo, bravo.